Drejtues të spitalit e Ferizaj kanë thënë se gjatë 24 orëve të fundit, 3 persona që kanë kërkuar ndihmë në emergjencën e spitalit janë udhëzuar për klinikën infektive. Drejtori i spitalit Jeton Zeçiri ka thënë se situata në Ferizaj paraqitet stabile. Sipas tij janë identifikuar të gjithë personat që kanë qenë në kontakt me personat e konfirmuar me COVID-19 dhe se tashmë janë bërë pjesë e listës për testim. Gjatë 24 orëve të fundit në shërbimin emergjent të qendrës kryesore të mjekësisë familjare, po edhe në spitalin e përgjithshëm të Ferizajt, 3 pacienta të cilët kanë qenë të dyshuar, të cilët janë dërguar në klinikën infektive për verifikim në qoftë se janë me koronavirus pozitiv apo negativ, ndërsa në përgjithësi situata në Ferizaj është e qetë, ne si institucione, po edhe si shtab emergent, do më thonë që është ngritur nivel të komunës, i kemi bërë identifikimin e të gjitha personat të cilat kanë qenë kontakt me të konfirmuarit me COVID-19, është përfilu lista, është dërgu në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik përmes do më thonë drejtorisë rajonale të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik për të hyrë në listë për testim, për të verifikuar më pas në qovë se kjo shtrirje është pozitiva apo negative. Dërsa sa i përket njësë të një rastëve të cilet janë testu dhe dje në faqen zyrtore të institutit kombëtar është verifiku vetëm një rast pozitiv, dërsa në institucionet tona janë verifiku dy raste, është për arsye se personi dytë ka qenë nga komuna Vitis dhe ka qenë i dërguar për analizë përmes institutit tonë të kombëtar të shëndetit publik me region në Ferizaj dhe për këtë arsye kanë figuruar si dy persona. Në spitalin e Ferizaj kanë thënë se institucioni i shëndetit publik disponon në numrin e saktë atyre që janë në listë pritëse për testim. Drejtori Zeçiri ka folur për mundësinë e rritjes së numrit të testeve. Menaxhimi i koronavirusit apo pandemisë është në duar të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Ne i dërgojmë informatat Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik dhe ata në bazë të prioriteteve e caktojnë kush është për të bërë testje apo jo. Mirë po, ne kemi një informacion që në këtë premte do të vjen një kontingent i madh i testeve dhe në këtë mënyrë besoj dhe shpresoj që kom rrit numri i të testuarve. Për arsye se gjithmonë duke testuar sa më shumë, ne e dim gjenerale të cilën e kemi në rejonin tonë. Autoritetet apelojnë për respektim të masave mbrojtëse si mundësi për të ikur infektimeve të mundshme. Po në qofë se lëvizshmëria është minimale, në qofë se distanca është në bazë të rekomandime, në qofë se ne i përmbahëm higjienës, nuk ka nevojë për panikë. Ne për fatë mirë, të gjitha këta personat të cilët janë të prekur me COVID-19, janë të moshës mesatare të ri, për pos 4 personat të cilët i kemi të hospitalizuar, të tjetë kanë të gjitha me gjendje të mirë shëndetësore, të cilët do të kalojnë dhe pas dijove do të bëhen qytetarë të zakonshëm. Në komunën e Ferizaj të infektuar me COVID-19 janë 56 persona, prej tyre 4 po trajtohen në klinikën infektive.